Horoskopi për ditën e martë, 23 qershor 2026. Dashi, sot hëna ju thot me zë të lartë se ka ardhur koha të gjesh pak ekuilibër dhe të mos vraposh duke bërë dy hapa njëherësh. Çdo bisedë apo takim që do të bëni sot, do t'ju ndriçojë disa gjëra që i kishit fshehur thellë në shpirt. Mirë po, nuk keni pse të shqetësoheni, sepse me lidhjen e bukur që po formohet midis Marsit, planetit tuaj udhëheqës, dhe Venusit, ju sot do të rrezatoni një energji dhe një ngrohtësi që do t'ju bëjë që të gjithë të tjerët t'ju ndjekin pas. Keni një fuqi të madhe bindëse në fjalët e tua, ndaj nëse keni ndonjë ujdi apo pazar për të bërë, mos e lini për nesër. Edhe në familje po afrohet një bisedë e mbarë që do të sjellë një zgjidhje të madhe për shtëpinë. Ngjyra me fat gri dhe e kuqe. Koha me fat mesditë. Demi. Sot, e gjithë vëmendja juaj do të jetë tek punët e shtëpisë, tek detajet e vogla dhe rregullimet e përditshme që ju hajnë kohë. Por dëgjoni këtu, këto rregullime të vogla po ju hapin rrugën për ndryshime shumë të mëdha që po afrohen me hapa të shpejtë. Edhe pse mund të jeni të mbyllur, duke punuar në heshtje, sharmi juaj nuk humbet, përkundrazi. Një sekret i këndshëm ose një gëzim i papritur po vjen në jetën tuaj private. Do t'ju vinë ide shumë të veçanta për të rregulluar shtëpinë apo për të menaxhuar të ardhurat. Disa surpriza do t'ju nxjerrin nga rutina dhe do t'ju bëjnë të shkëlqeni për mençurinë tuaj. Ngjyra me fat e gjelbër. Koha me fat është pasdite. Binjakët. Sot energjia juaj po shpërthen jashtë vetes. Hëna është pozicionuar te shtëpia juaj e pestë, ajo e argëtimit e dashurisë. Gjithçka varet nga mënyra se si do ta përdorni këtë gjallëri. Fal takimit qiellor midis Venusit dhe Marsit, sot mund të ndiset një shkëndijë e madhe në jetën tuaj sociale apo romantike. Ka mundësi të merrni në telefon një lajm që po e prisni prej kohësh dhe do t'ju bëjë të kërceni nga gëzimi. Planet me miqt dhe punët në grup do t'ju ecin vaj. Sot keni një sharm të papar në të folur dhe në idetë që do t'ju vinë si vetëtim në mendje, sidomos për të bërë para apo për të nisur një biznes të ri. Ngjyra me fat portokalli dhe e bardhë. Koha me fat 18 deri në 20. Gaforja. Sot mund t'ju duhet të mbani me hatër dikë që do të ketë një shpërthim të papritur mërzitje ose nervash pranë jush. Por ju jeni shpirt i butë dhe dini si ta gjeni ekuilibrin midis njerëzve të shtëpisë, miqve dhe shoqërisë. Sot po bëheni më të vëmendshëm për atë që doni vërtet nga një lidhje e ngushtë dhe do të keni guxim ta thoni troç. Dita po ju sjell mjaft fat nga gjërat praktike, siç janë paratë, projektet në punë dhe emri juaj i mirë në rrethin ku jeton. Po i menaxhoni gjërat me aq sukses sa të gjithë do t'ju kërkojnë këshilla. Ndjenjat e grumbulluara sot do të dalin në dritë. Ngjyra me fat e bardhë dhe argjend. Koha me fat është mbasdite. Luani. Hëna është vendosur në shtëpinë tuaj të tretë, që do të thotë se kjo është një thirrje e hapur për të marrë gjërat me sportivitet, pa e vrarë shumë mendje. Megjithatë, tranzitet e sotme po ju zgjojnë një dëshirë të madhe për jetë dhe qef. Jeni në formë të shkëlqyer për të bërë muhabet, për të lidhur miqësi të reja dhe për të shprehur mendimet tuaja. Ju sot rrezatoni dhe forcë dhe ngrohtësi, prandaj njerëzit do t'ju afrohen si bleta në lule. Është ditë ideale për të nisur diçka që ju nxjerr në pa. Një takim rastësor në rrugë, apo një koincidencë mund t'ju ndryshojë krejtësisht planet për mirë. Ndaj, mbajeni mendjen të hapur. Ngjyra me fat, jeshile dhe e bardhë.
koha me fat është mesditë. Virgjëresha. Yjet sot jam mbledhur për t'ju ndihmuar të bëni plane të zgjuara dhe strategji të forta për të arritur qëllimet dhe synimet tua të mëdha. Këtë herë po i besoni fort asaj që ju thot zemra dhe instikti, dhe mirë po bëni, sepse nuk do të gaboni. Energjia krijuese ju vlon në shpirt, por që ta nxirrni në dritë ju duhet pak kohë e lirë dhe hapësirë vetëm me veten tuaj. Disa dëshira të vjetra po zgjohen nga thellësia juaj, mbase të frymëzuara dhe nga ndonjë ëndër që keni parë. Bisedat me njerëzit sot do t'ju ndezin gjëra të reja dhe do t'ju vlerësojnë përmendjen tuaj të hollë. Ngjyra me fat portokalli dhe zhuzhin, koha me fat 17:50 deri në 19:30. Peshorja. Sot me hënën në shenjën tuaj do të ndjeni një nevojë të madhe për të ulur e për të kujdesur për shpirtin tuaj, ndonse punët dhe përgjegjësitë e përditshme po ju presin tek dera. Sidoqoftë, është momenti perfekt për të hedhur syt nga e ardhmja, për të shkruar plane afatgjata. Sot jeni e gjitha e përqendruar tek marrëdhëniet e zemrës dhe njerëzit ju qëndrojnë gati për çdo gjë. Një lidhje e fortë mes Venusit dhe Marsit do të ndezë atmosferën në dashuri dhe në shoqëri, duke ju rritur sharmin në qiell. Do ta keni shumë të thjeshtë të gjeni gjuhën e përbashkët me të tjerët dhe do ta keni një zgjidhje për çdo problem. Ngjyra me fat është e kuqe e ndezur, koha me fat është paradite. Akrepi. Kjo e sotme është një nga ato ditë që më mirë t'i kalosh në qetësi, pa bërë zhurmë dhe pa rënë në sy. Hëna është fshehur në shenjën tuaj dhe do të thotë se trupi e mendja ka nevojë për pak pushim e reflektim. Por mos u mërzitni, sepse prap është një ditë e fortë për të menduar për karrierën, për të gjetur një rrugëzgjidhje në punë. Njerëzit po e vënë re forcën dhe vendosmërinë tuaj. Dhe nuk i dihet, mund të takosh dikë shumë të veçantë, teksa je duke vrapuar pas punëve të tua. Një bisedë e rëndësishme që do të bëni sot mund të kthehet në një pikë kthese në jetën tuaj. Ngjyra me fat e artë, koha me fat është mbrëmje. Shigjetari. Sot do t'i nxjerrni në dritë të gjithë talentet, mençurinë dhe shkaftësinë tuaj natyrale, madje pa u lodhur fare. Çdo gjë rreth jush po rregullohet në një mënyrë të tillë që ju të dukeni sa më mirë përpara botës. Po tregoni një dëshirë të madhe për të qenë të drejtë me të gjithë njerëzit, po ju a din këtë përnder. Keni një energji fantastike për t'u argëtuar, për të bërë dashuri dhe për të krijuar lidhje të reja. Sot po shkoni mirë me çdo që ju del përpara, pavarësisht se kush është. Duke qenë se dini të jeni edhe të ëmbël, edhe të prerë në të njëjtën kohë, do t'i bëni të tjerët të bëjnë siç thoni ju. Ngjyra me fat vishnje, koha me fat është mbrëmje. Britsjapi. Sot ju ka hipur një vullnet i madh për të rënë në kokë problemeve, për të ndrequr çdo gjë që ka mbetur e pazgjedhur. Po e kuptoni mirë se çfarë do të thotë kur ju drejtoni dhe nuk toleroni më tek të tjerët marrëdhëniet që ju imponojnë. Dhe kjo vedije do t'ju shpëtojë nga shumë kokçarje në të ardhmen. Sot po vinë momente të këndshme dhe lëvizje shumë të mira në shtëpi apo me familjarët. Edhe xhepi juaj mund të pësojë një lëvizje pozitive financiare. Do ta gjeni ekuilibrin mes punës dhe pushimit pa asnjë sforcim. Një person i veçantë do t'ju ndihmojë të mendoni jashtë kornizave dhe të bëni ndryshime të mira. Ngjyra me fat bezh
dhe e zezë. Koha me fat është paradite. Ujori. Dita po ju sjell një fllatë të ri energjie në jetë dhe po ndjeni më shumë vullnet se ç'keni pasur përpara. Në fakt, po kërkoni me shumë ngul që të dilni nga rutina e bezdisshme, që ndoshta ju ka lodhur pak. Do të jetë një ditë e shkëlqyer që të mësosh disa gjëra, për të folur me një fjalë që të peshon shumë dhe për të bërë disa takime që do t'ju ndezin gjakun. Në kokën tuaj po piqen shumë ide dhe mund të arrini të kuptoni diçka të madhe që më parë dukej e mjergullt dhe shumë e largët. Po i jepni shumë pasion gjërave që doni dhe sot do ta keni më të qartë se cilat rrugë duhet të ndiqni dhe cilat duhet i mbyllni një herë e mirë. Ngjyra me fat roz dhe kuqe, koha me fat 13 deri 14:30. Peshqit. Për ju peshq sot ka shumë mundësi të arrijnë marrëveshje. Ju do të ndjeni që mendimet tua do të puthiten me ato të një personi tjetër. Kjo do t'ju bëjë të ndjeni të plotësuar dhe të mbështetur. Është një kohë e artë për të bërë përpara me punët tua. Mund të keni ide shumë të mira për projekte të reja ose për mënyrën se si të shtoni paratë në portofol. Megjithatë, edhe pse mund të bëni ndonjë blerje të këndshme sot, mbajini veten dhe mos shpenzoni me sy mbyllur. Dikush mund t'ju habisë me një fjalë të papritur. Është një ditë e mirë për të provuar gjëra të reja në dashuri. Ngjyra me fat është bojdeti dhe i gjelbër. Koha me fat është në mbrëmje. Ju urojmë të gjithëve një ditë sa më të mbarë.